Euronews, të edhe përshinë shqiptarëve janë deklaruar se janë pro bashkimit kombëtar. Zotri Kurti, në një intervistë keni deklaruar që në një referendum patësor do të votoni pro bashkimit kombëtar. Cila do të ishte vota juaj, zotri Rama, në një sondazh apo edhe në një referendum të tillë, dhe a mendoni që mund të organizohet ndonjëherë një i tillë? Faleminderit. Tani kjo është pyetje apo është provokacia, se ose kuptoj. Tani, në rast se më pyesni në hipotezën e një referendumi paqësor për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, unë do bëja një shkelje të ligjit për fshehtësinë e votës, do votoja hapur pro, që të jemi të qartë. Tani, në rast se më pyesni, a do ndodhi kjo apo jo, me që ju më provokoni, po ju provokoj dhe unë, unë them që kjo do ndodhi. Unë nuk di kur do ndodhi, nuk di si do ndodhi, sot, por që kjo do ndodhi një dit, unë them që po. Tani, atyre që mund të marrin këtë dhe mund të dalin dhe të bërtasin për Shqipërinë e Madhe, u them që fallxorët nuk gjykohen. Se është një fall me jubën pysnit të hedhin fall. Dhe nëse unë do hidhja fall, dhe në këtë rast po e hedh me imaginatë se unë nuk shoh filxhan, unë them që kjo do ndodhi. Se kur do ndodhi, se si do ndodhi, këtë nuk e di. Por pa fall? Urdhëro? Pa fall? Pa fall, a mund të ndodhi? Unë fallin e futan mes për përkthysit dhe për ata që do bëjnë deklarata, masaj që u takuan Elbasane, u do digjet Balkanie, duhet ngrihet bota e se po na sulmojnë shqiptarë, për këta e kisha. Kështu që më ndihmoni dhe ju që thoni që është foli zëri i fallxhorit, nuk foli zëri i politikanit dhe i kryeministit përgjeshëm. Po me që më provokoi klani Kosovës, klani Shqipërisë provokoi Albinin, unë ju përgjigja provokimi për provokim. Nuk pyetën dy fallxhorë më herë tani. Ti rrike fil te filxhan, ma dhe mu filxhanin, mund ta pash. Dhe tani. Tani mos si nuk kërkohet mendim alternativ për një filxhan. Në gjithë Albin, që se do ta bësh ti një parashikim, bëhet, s'ka problem. Mua më duket që ka më shumë një mos kuptim, se sa keq kuptim, të çështja e bashkimit të shqiptarëve, ai nuk është një gjësend të cilin e zgjedhim ose përzgjedhim, pra është një intencë kolektive që na zgjedh ose përzgjedh neve. Prandaj nuk mund të vendosemi ne mbi procese të tilla historike e të përcaktojmë data e mënyra. Kuptove?